grad, më thonë duksohu duke kërcyer, edhe duke mos e ndir presionin në kuriz, boshtin kurizor, më thonë në kockat kurizit, apo në gjojnë, se shumica e grave e kanë bipeshen e cila prodhon një presion shumë të madhë në gjojnë, edhe në kuriz, dhe nuk mundën të arrin atë fleksibilitetin, e jo vetëm dupsimit, po fleksibilitetin të kurizit, apo ta një farë mënyre, një fizioterapie e lejë, për 4 muaj i hupa 20 kg, dhe kjo ka qenë arsyeja pse pikrisht unë më marr tani një 8 vite me kangu dhe me hap fitnessin tim personal, edhe me qenë instruktore licencuar për kangu jumps. Muar me cikë që kangu jumps është rigenerim total i qelizave, edhe instruktoria ma e vjetër në New York i konë 103 vjetë, edhe duket si 63, edhe në Spanjë është 87 vjetë dhe duket sikur se mi pas 50 vjetë. Ashtu që inspirimi për gra ka qenë pe kresht se si të regenerohem dhe të ripërtrijem apo të dukem 20 vjetë ma të reja. Përmend edhe me cekë se obeziteti apo trashësia janë problemet globale në të cilat mirën shumica e njerëzve, duke u përpjekur të gjejnë programet të veçanta stërvitjes. Dhe pikrisht kjo është arsyeja se dhe unë isha njëra nga tyre, me thonë obeze, dhe zgjidhja vetme ka qenë të gjejnë një salë sportive, me gra ku muaj mu përkushtu edhe me hup peshën duke qenë ma e shëndetshme. Dhe kur u kyqa në programet të veçanta stërvitjes, si që ka qenë zumba apo programet aerobe, atëherë trashësia apo pesha e dëmtojke kurizin, dhe është dashë me gjithë një program shumë atë veçanti cili është ardhë në Kosovë tani 10 vite, a është programi Rebound, më thonë sportë Rebound, janë sportët cilat nuk kanë gravitacion apo presion në nye, në kyqe e lecojnë, do më thonë, nikosisht edhe stërvitjen, po edhe humbjen e peshës. U kyqa në këto programe Rebound, si që është kango, apo trampolina, neve në Mitrovica atëherë e kishim kango, kango jumps programi, dhe kur u kyqa në këtë program, atëherë i kisha rezultatet veçanta, për 4 muaj i hupa 20 kg, dhe kjo ka qenë arsyeja pse pikrisht unë më marr tani një 8 vite me kango dhe me hap fitnessin tim personal, edhe me qenë instruktore licencuar për kango jumps. Si që ceka, kango jumps është sporti rebound, më thonë duke pasur amortizime në këpuca, këpuca janë pak të randa, 5 kg 200 i kam përrafërsisht dyjat, edhe është formu një koreografi të veçant, aerobe, e cila i caktojnë intervalet e zemëns, do më thonë duke i aktivizuar sistemin kardiovaskular, edhe sistemin limfatik, duke i përcjellur 8 herë 4, 32 hapa, atëherë lecohet kërcimi apo jumpi, do më thonë kërcimi në ajrë me këto këpuca me pasimin e hapave të koreografis aerobe. Dhe kjo është një mënyrë shumë atraktive për gra, do më thonë duksohu duke kërcyer, edhe duke mos e ndir presionin në kuriz, boshtin kurizor, do më thonë në kockat kurizit, apo në gjojnë, se shumica e grave e kanë bipeshen e cila prodhon një presion shumë të madhë në gjojnë, edhe në kuriz, dhe nuk mundën të arrin atë fleksibilitetin, e jo vetëm dupsimit, po fleksibilitetin të kurizit, apo ta një farë mënyre, një fizioterapie e letë, kurizit ku ajo më nuk ndin presion dhe është shumë e lehtë, shumë e kënaqur me rezultatin e dobësimit. Andaj kango jumps është bo një atrakcion ku ti humb pesh dhe nuk ndjen fare dhimbje, sikurse është në ngritjen e peshave apo të fitnessit, ku dhimbja është kyçi kryesor dhe ti e përjeton ndoshta me muaj, një dy muaj që dhimbja cila evitohet me kango jumps. Nëse e përmende, a vendosim me qenë dembel, apo a vendosim neve me qenë ignorant dhe neutral ndaj obezitetit dhe sportit, ajo është tjetër gjë, por nëse neve kyqemi dhe na tërhjek kjo programi, se që jemi munduar neve, mi a reklamu dhe mi a prezentu programin shumë atraktiv për gra, si që është kango jumps me kërcy dhe kur ishim normal, kur ishim të reja, i kishim qefat o rollerat, dhe tash është një zavendësim i këtyre atrakcioneve, do me thonë që neve me kango munduhu migrat edhe t'i sfidojmë, po edhe t'i amsojmë një stil të jetës, e kango është stili i jetës krejt më ndryshe, është programi jetës
kuti e ndin veten edhe ma të të forcuar, ma të lehtësuar, po edhe ma e bukur, se një njeri i cili ndihet edhe i bukur, automatikisht ai dallon edhe nga forca, domethënë dita e tij ka më qenë shumë më atraktive, më e forcuar, edhe normal që jeta e tij ndryshon. Andaj i them që kanë goxhanse stili i jetës, nuk është vetëm një stërvitje, edhe një ushtrim të cilin ti kyçesh si program stërvitor, por është stili i jetës ku ti e gjon veten edhe ndjehesh total më ndryshe. Nëse flasim për stërvitje peshë, ngritja e peshës apo fitnessi, këto janë sporte anaerobe. Kanë goxhanse sporti aerobik, do me thonë ekstrem kardiovaskular, ku sistemi kardiovaskular arrit një piadestal, o me thonë është ekstrem piadestal, dhe normal që zgjat një kondicion, ndoshta me muaj, por muskujt jonë të relaksuar, kurse në ngritjen e peshave, nëse i marim ushtrimet e forcës, atëherë muskujt kanë me qenë shumë ma të fuqeshëm, dhe është një formim i cilin ndoshta zgjat vetëm një muaj apo dy, dhe dohet konstant në vazhdimësi të ushtrohut forca me ngritjen e peshave, kurse në kango gjams shkon zgjatja e muskulit edhe një stërvitje 6 mujore e cila të ndjen të relaksosh apo të jesh ma e let duke mas pasër vështërsi me ngritjen e peshave, ashtu që dalojnë nga forca. Këto janë këpucat kango gjams të janë të konstruktuar në vitet 90 nga një zvicran, Denis Neville. Ai ka punuar 20 vite, është doktor dhe është konstruktuar për sportistat e lënduar të cilat kanë presione apo kanë pas lëndime në ligamente dhe në boshtin kurrizor, janë konstruktuar me amortizime. Peshovim këtu një amortizim i cili lehtëson kërcimin në ajër duke e lehtësuar boshtin kurrizor dhe kockat, kolonën e kockave të kenë një fizioterapi duke evituar artritin dhe krejt smundjat e ishnave. Këto janë anash i shefin frenat, duke lecuar stabilitetin në këpuc, ashtu që nuk ndodhë që të rëzohemi apo të kemi vështërsi duke pasur ekulibrin për shkak këtyne frenave anash, cilat janë këtë konstruktuar për një ekulibër dhe një hap shumë të lecuar dhe shumë stabil duke kërcyer dhe duke përjetuar një fleksibilitet në gjithë boshtin kurrizor apo gjithë trupin dhe muskulaturën. Pikrisht janë të konstruktuar, edhe pse neve i kemi këto standard, me springun standard, po janë të konstruktuar thasht për sportistat e lënduar, të cilat nuk mundën më, cilit nuk mundën më marrë me sport, andaj ata mundën mi përdorë këpucat cilat janë të konstruktuar për njerëzit mbi pesh deri 130 kg apo 135 kg dhe i kemi shelsat apo këto pjesë e ndryshme cilat montohen, konstruktohen për personat e veçantë obez deri 135 kg. Asnjëherë nuk ndodh që të rrëzohet apo të ketë komplikime dhe vështërsit, thashë edhe njerë që e kanë këtë pjesën e frenimeve, të frenave, edhe janë shumë stabile dhe shumë është e lehtë mësimi apo elaborimi me to, do më thonë, është i lehtë në atë mënyrë që te prodhon vetë levizjen të ndë cila ty të përshtatët dhe automatikisht mishrosh me këpucët edhe e kupton, do më thonë, levizjen si kur vrapin apo levizjen anash duke përjetuar një knasin, një lesim shumë të mirë me vetë vetën të ndë edhe pse jemi bi peshë. Pikrisht neve i kemi rastet shumë të ndryshme dhe të komplikuara, cilat kanë ardhur me rekomandim të mjekut. E kemi edhe dy raste me probleme kardiovaskulare, një person i cili ka ardhur, e kanë shumë faktikisht e spitali, i ka thonë, shko dhe miru me sport, aktivizo zemrën. Ka pas probleme me zemrën, atë mënyrë që është dashtë ndoshta me instalu një aparat veçantë, sepse zemrëra nuk i kishte intervalet e duhura, dhe Kango Jumps është i konstruktuar me koreografi kardiovaskulare, si që përmenda 8 x 4.32, intervalet e zemrës e arrin një piadestal, një kufi, do me thonë, ma të lartë, dhe pastaj intervali zemrës vjen duke u qetsuar dhe aktivizon sistemin limfatik një kusisht, por edhe i qetson rahjet e zemrës. Nëse themi që në fitness, rahjet e zemrës do të me qenë ma të qeta, zemra e merë një formë ma të madhe, në kango gjams, rahjet ka me qenë shumë ma të shpeshtuara, pra ndaj e regulojnë ritmin e zemrës. Dhe neve kemi dy raste, dy gra cilat i kanë ikur operacionit, do me thonë njona për tyne nuk
e ka instalu pumpën në zemër, aparatin e zemrës, kurse tjetra ka pas vetëm ndërprerje të zemrës dhe me kanë gojans është arrit, ajo ndërprerja mu evitu dhe zemrë e saj ka qenë plotësisht e shërua. Mundu me thonë se gjitha aktivitetet sportive, si që fitnesi, ashtu edhe sportet aerobe dhe kango jams e aktivizojnë endrofinën, që është hormoni i stresit dhe trunit, automatikisht regulohet dhe shpeshtohet hormoni i cili endrofina, e cila e menaxhon stresin dhe duke e pasur këtë program të stërvitjes, do me thonë, hinë në një botë tërsisht tjetër, ku ti jo vetëm se haron stresin, po stresi jo të regulohet në atë mënyrë që të pastaj të mos të përjetosh apo të avitosh total dhe të kërkosh prap edhe një program tjetër me të cilin kime ndje atë shërimin e plot nga depresioni apo stresi pikrisht me këtë sport atraktiv edhe aktuos. Nëse i përmendim problematikën e hormoneve, ato hin edhe gjandra, si që cike edhe te. Njoni pri problemeve të gratë globale është gjandra, dhe më tonë automatikisht, ajo e kërkon një zgjidhje për veti, duke mos e ndjerë se është e shkatruar, më tonë totalisht sistemi i saj i sigurimit, ajo është gjandra, ku ajo i regulon hormonet e saja dhe neve kemi 15 raste ku gratë kanë pas rezultatet qaq, mos tem vulkanozit, do me thonë, kanë qenë rezultatet e mdhaja në regulimin e hormonet dhe 15 gratë cilat kanë kërkuar shërime për të mbetur shtazane, tek neve me kango gjams, shumë letë në mënyrë euforike, do me thonë, për 3 muaj apo derin 6 muaj i ka regulu gjandrën, e ka regulu sistemin e hormonal dhe ka mbetë shtazane. E kemi edhe rastin kur ajo fare ka hik dore nga shtazania, 14 vite s'ka pas mik, por ka mbetë shtazane me kango gjams, mas 6 muajve të stërvitjes, ka mbetë shtazane, është një mrekulli shumë e madhe për këtë sport. Kango gjams ka orë tani 10 vite në Kosovë, jonë gjeneratat e para me 2015, 2017, instruktorët e para cilat i kanë hapë këto qendrat. I kemi qendrat edhe në Gjakovë, në Pej, në Prishtinë, në Prizren. Në gjdo vit kemi gjeneratat reja cilat miren me kango gjams. Ky sport është atraktiv, jetë vazhdon të jetë atraktiv, edhe ka kërkesat shumëta. Si që dini që fitnesi është një stërvitje me pesha, do më thonë, është diçka nga forca dhe shumica e grave ndoshta nuk e kanë, apo e kanë forcën, edhe trajnerat i kanë lënë të lirë të zgjedhin me trajner personal, të paguajnë ekstra, të keni çmim ekstra, edhe një stërvitje, një program stërvitur cili do të ja lehtësojë atë ngritjen e peshave, apo të forcojë sistemin e saj, kurse në kango është një instruktor i cili e mbikëqyr shëndetin, apo sigurimin e saj, duke ja mësuar hapat në levizje, duke ja mësuar sistemin e frymarrjes, do më thonë është një mbikëqyrje totale, ku instruktori është i përkushtuar dhe mirët me gjithë levizje, basi është sistemi kardiovaskular në pytje, dhe jonë zgjatë zatimet cilat mund të adëmtojnë kurizin, boshtin kurizor, andaj duhet të jetë hapi adekuat, ku mbikëqyrët, gjdo hap, gjdo levizje, andaj është maj shtrejt, po si sport, kango gjams e kërkon këtë stërvitje individuale, edhe pse është grupore, prapë se prapë trajneri mirët me ty, ashtu si që me qenë personale. Se si cili person duhet të mësoj koreografin edhe levizjet, hinë edhe si një farë provime për koreografit e duhora dhe është si trajnim në veti individual, edhe pse është në grupë si cili individ për cilët edhe mësohet në mënyrë individuale. Rastin e kemi një motër e cila ka qenë 137 kg dhe është doksuar me ato këput cilat neve i konstruktuam për to ekstra, është dopsuar dikun 40 kg, dhe mos tem 50 kg, dhe unë ka pas shumë suksese. Për qëtë periud dhe kohërët? Një vit, ndoshta ma pak se një vit, ajo ka qene përkushtuar, edhe me dietat të ushqimit, po me kango gjams ju ka lecuar levizja, në basi ajo ka qenë shumë obeze, ka pas presion në njëje, me kango gjams është arritur në mënyrë shumë matë letë,
stërvitja edhe deri në 40 kg mundet domethënë mu largu pesha, edhe pse tani I më lehtë e kanë domethënë ta ngushtojnë luksin, por kanë gojams edhe pse është një vjeçar domethënë I gjatë, koha është e gjatë stërvitjes, por shumë më e shëndetshme, më e fuqishme edhe menjë shumë më sportive. Jo vetëm lule, apo unë e kom pas qatë shumë klientë të cilat më kanë pregatit edhe darka edhe mustem neja, hengje, parti. Më thonë shumë kanë qenë falinderuse dhe kemi përjetu qatë shumë momentet mira, se kemi pas shumë suksese, evitimin e operacioneve tjetë, kemi tri raste nga evitimin e operacionit kurizit, boshtit kurizor, kemi dy raste evitimin nga operimi zemrës, kemi 15 raste ku gratë kanë beqë qatë zane, ashtu që kemi përjetu momentet, më stem arktuse edhe festuse. Po, unë e kur kom filluar dhe e kom hapë 2018-ën, 2019-ën ka qenë qendra sportive Kangos, kemi pas edhe Kango edhe aerobik me pesha. Atëherë, kom qenë më stem pak ma ere, edhe pse tash jom gati 50 vjetë edhe jom gjyshe, por kjo më ka inspiru që mi tregu grave se mundësh 20 vjetë mi hjekë nga plakja dhe të futesh në rinia, ripërtrirja, se kom haruar me cekë që Kango Jams është rigenerim totali që vizave, edhe instruktoria ma e vjetër në New York I kon 103 vjetë, edhe duket si 63, edhe në Spanjë është 87 vjetë dhe duket si kurse mi pas 50 vjetë. Ashtu që inspirimi për gra ka qenë pikërisht se si të rigenerohem dhe të ripërtrirëm apo të dukem 20 vjetë ma treja. Pse t'ja marim jetës 20 vjetë, edhe mu dok 65 kënë punu me qenë 45 edhe të jetojmë edhe 20 vjetë ma të shëndetshme apo të forcuara dhe të lumtura.